Para se të kaloj në fjalimin tim, duat të replikoj me zotin Çala, ku tha se në kohën tuaj e kanë vendosur sërbet flamurin në autoblindën e Republikës Kosovës për atë policisë. Unë duat ja kujtoj që në kohën e Partisë Demokratike, polist e policisë kufitare me Kalashnikov, Serbia t'i ka shtri për toke. Kohën tane kur ke qenë drejtar, edhe kur Partia Demokratike e ka odhesh Ministrinë e Punët Branshme. Pa që e vesh kjo është 2012. A jo? Në regull. Pa mirë, populli i Kosovës ka përjetuar gjenocid nga Serbia, ndërsa shteti i Kosovës sot përballet me të gjitha format e obstruksionit malin të Serbisë, që zbaton jo vetëm orientimin e Rusisë së Putinit, por madje përdor edhe metodat e sponsorizimit të krimit organizuar të tipit rusë. Balafaqimi me Serbin as ka përfunduar e as që pritet të përfundoj për asa ko atje janë të gjalla aktive fije pushtetit që kishte prodhuar Slobodan Milošević, lideri krimit të shtetëror në shekullin e kaluar. E për të risa nuk ka përfunduar, pra vazhdon balafaqimi me Serbin, politika kosovare i detyrohet interesit madhor të Republikës e Kosovës që me rreth Serbis të flasim me një zë. Minimumi i përgjeshmërisë politike të partive politike në Kosovë do të duhet të ishte pikrisht ky qëndrim unik përballë Serbisë së kriminalit të luftës Aleksandar Vučić. Por jo, nuk kemi seans të tipit të asaj të vitit 2011 kur lëviza vetëvendose pati deklaruar për kraje një dremtimshe për aksionin e qeverisë asaj kohe, i cili aksion pati rezultuar me humbjen e jetës së policit Enver Zymberi. Në atëherë, patëm thënë se kjo ka kuptim vetëm nëse bileta shkuarës në veri nuk është bilet kthyese. Për fat të keq, edhe në rastin e vitit 2011, pati vepruar logjika e pazarit dhe kompromisit për fuqizimin e kredibilitetit personal ndërkombëtar Simon Ellë, qëndrimi në pushtet i bardhët të pushtetit asaj kohe. Sot është krejtësisht ndryshe. Kur organet e shtetit të Kosovës ndeshen me kriminalet e Vučićit, kemi seancë të jashtëzakonshme të Kuvendit të Republikës së Kosovës që thirret për të akuzuar kryeministin e Kosovës me legitimitetin më të madh politik e moral pse po e trazon çerdhen e krimit të organizuar. E sfërkatur me pro-amerikanizmin e shtirur të tyre, këta sot kanë thirrë seancë për të dhënë dorë Aleksandar Vučićit dhe kriminalëve të tij partner në biznesin e egër me shumë nga segmentet e opozitës së sotme për ta luftuar armikun e përbashkët të opozitës tonë dhe të Aleksandar Vučićit, pra qeverinë Kurti. Por pas zgjarjeve të vitit 2011, ku edhe filluan shumë intensivisht marrëveshjet, me kalimin e kohës jo vetëm që rritej numri marrëveshjeve që dëmton në substancë suverenitetin dhe karakterin unitar të shtetit, por rritej edhe numri koalicioneve me satelitët e Vučićit. Rriteshin dejat me Radojčićin, rritej biznesi me Veselinovićin, rriteshin kompanitë e krimit të organizuar që fitonin tender në Ministritë e Kosovës që qeverisëshin nga opozita aktuale, herë në Ministrinë e Serbisë, e herë në komunat që drejtoheshin nga opozita aktuale, e herë në komunat sërbe që drejtoheshin nga lista sërbe. E kishin trashur e majmur mirë kumarin në biznes të egër, aq sa edhe shkelin ligjin duke keqpërdorur foldën milionshit të bojgjve. Se sa kjo opozitë është e lidhur me qarkun e oligarkëve politike e biznesor Balkaniks, me theks të veçant me Aleksandar Vučićin e shpjegon në renditje e fakteve konkrete. Le të fillojmë e të numrojmë se si qëndron kumaria opozitës me Aleksandar Vučićin për të shpjeguar e zbërthyer qëllimin bizar të seancës së sotme. Zgjedhjet 2019, lista sërbe tërheq ankesën dhe kështu i mundson nismas të futet në kuvend. Vetëvendosje hub 3 deputet dhe opozita sot me Vučićin e fitoi një partner me shumë për realizimin e planit ku dhe të bënin qeverin pa fitusin. Nën 2, Albini në vitin 2019 nuk efton fare për koalicion listën sërbe, por vetëm efton që të drejtore esore që i garantohen me kushtetut. Nën 3, Albini e zvoglën qeverin nga 21 në 15 dhe numerikisht, por edhe përmbajtësisht listës sërbe të Vučićit i heq nga duar menaxhimin e ministrive që po dëshmohet tani se vetëm i kanë trashur hajnit më shumë me to. Lista sërbe nën 4 nuk e votën qeverin Kurtini. Nën 5 lista sërbe votën mocionin e mosbesimit në kuvend ku bën 82 vota pro mocionit me 25 mart 2020. Nën 6 lista sërbe nënshkruan koalicion me Lanin dhe votën me 10 vota totale qeverin Hoti anëse nuk i patën mjaftuar. Në 7, lista sërbe nuk shfaq gatishmëri për të rrëzuar me mocion qeverinë Hoti, sepse nuk e nënshkruan propozimin mocion mosbesimit të qeverisë Hoti të iniciuar nga LVV, pra e dëshiron të jetë gjatësinë asaj qeverisë.
nëntet, lista sërbe nuk e votën zgjedhjen e qeverisë kurti 2, 22 mars 2021. Pra, saher e ka doshur puna bashkë në çdo veprim, në çdo hap të koordinuar, si mos më mirë, kanë qenë opozita jonë me listën e Vuçiçit në stilin na bashkën konga popullore, apo thënë ndryshe, na bashkën lufta kundër modelit të Albin Kurtit. E por rastësisht nuk ndodha asgjë. Kishin të përbashkëta interesa partikulare, Serbia për ta dëmtuar Kosovën e këta opozita për ta vazhduar jetën e hajnisë organizuar. Trektonin shumë mirë edhe për verijën duke lënë gjendit të kaosit, të dominuar nga bandat e nga krimi, rrugën ilegale që nuk i fusin në menaxhim kontrabandën, kapitalin e parave të fituara, jashtë lëshim që gjendin strehen e tyre në veri. Plot 21 vit që është bërë pazar për verijën, her pazar politik e her financiar. Në fillim politikan, burokrat ndërkombëtar, më vonë lider sërb, e të tjerë rrotull balkone që bashkëtojnë me krimin organizuar. Her biznes me Veselinovicin, her me Radojqicin, si ndërmetës i vllaut të Aleksandar Vuçiçit, kjo është cikli i menaxhimit të verijut ku kishte gjetur pik takim interesave të opozitës dhe listës së Vuçiçit. Kjo është bilanci i këtyre, kjo është rezultati i tyre, kjo është qëllimi i tyre. Prandaj po përpiqen të bëjnë gjysh publik në këtë seancë të mbështjellë me flamurin e SBA-s. E kanë humbur shumë marrën, sa nuk e kanë problem që të vetë afrohen me Vuçiçin për avokat nga salla e kuvendit të Kosovës. Me qëra fjala, partneret tuaj, Zvonko dhe Milan Radojqic, janë në listën e SBA-s, andi më s'jamoni onen. Prandaj duhet të zgjedhni partneret tuaj të biznesit apo me Amerikën që janë normal, apo partneret që Amerika ju ka fut në lizez. Unë ju falenderoj shumë dhe shpresoj që dhe të mledhni men. Rëshet Qalajt ja ka përmen emrin Zoti Bajqinovci. Urna? Urna replik, zoti Shoj. Është vërtet ajo që ka tha deputeti Bajqinovci, që në mars të vitit 2012 ka ndodha incident në një mal dikun për veri të Podujevës dhe ka qenë përjes policisë kufitore. Po, zoti Bajqinovci, ka qenë vre problem, me qenë se e tërë kapaciteti policisë Kosovës ka qenë e angazhuar për vitet e tëra në Prishtinë, duke e mbrojtur këtë godinë, duke e mbrojtur ndërtesën e qeverisë, duke e mbrojtur rektoratin, duke e mbrojtur biznesin, duke e mbrojtur njerëz të pafajshëm që i keni rrarë rrugëve në pranit bashkëshortëve. Pra ka qenë policia e ngarkuar e shumë, duke i pasti zyret tuaja ku ju nxjetë gjëra ilegale, bërë me ato gjëra që kanë hudhë kolonës së kryeministit që ka qenë atëherë nga radhët e LDK-s dhe që ka shpërtuar për mrekulli. Ka qenë në zonën shumë duke mbrojtur shtëpinë e kryeministit që keni dashur ta kallni. Dhe ka qenë shumë në zonën me aktivitete të tjera që më vjen keq që ka ndodhur dhe është merr që ka ndodhur dhe prapë po them është merr që ka ndodhur. Po, një minutë zoti Bajqinovci. Si në herë replika ti bëj shumë për vend. Kështu. Zëti Qalaj, ju thatë që i kemi ruajtur institucionet, por unë mendoj që kure keni udhëheqë policinë, skandalet më të mëdha ka ndodhur në kohën tuaj. Duke filluar, e mon men kur i numrëshin paret zavancat e tu, atë në rastin kur këtë veja ka pas bo publike, e kur nuk ndalshin skandalet kur panor të vjedheve brenda policisë Kosovës dhe keqpërdorimeve dhe shefave të policisë, ku shumica kolegëve tu marshin me fojde, u suspendojshin, u arrestojshin, edhe ata kanë qenë kolegë tu, bile denjë gradën në nën kolonelit kanë qenë. Edhe shokët e tu, e mon men atë vidën e famshme ku i numreshin paron, 1, 2, 3, 4, 5 për me liru. Jo, po, është vido edhe ka qenë, ka pas masa, por ja qa me bo. Kështu e keni menaxhu shtetin, zoti Qalaj. Vazhdojmë me diskutuesit të tjerë. Do të qëllaj nuk keni drejt për së skomo veç nëse e bëni një përjashtim. Jo, 2 minuta, apo ka një nëse dhe një mindo. Mirë, lirësht.
Ja, e pa drejt të zotit Qalaj, po nëse flet kjo do të ndojnë ka një minut. Më fejl, është një kuvend i Kosovës, apo të gjeni vishë pak të arsi. Po fol, zoti... E janë një minut, zotit Qalaj për i filimit. Për kohën kur Partia Demokratike ka... Këto dhe më fajl, sa intervenimet i ke bobre për me taku dikant Partijës Demokratike me ta prit një dikant tonin. Atë kujtohet, mund këtë dërgu vetë. A e din, qëtun. Të zotri ka dreve serje me pranu një familjar tonin për diska, atë kujtohet. Apo të në me emën. Apo të në, edhe të lutëm, bas rej, që të sot. Am këtë dërguen të zotri ka dreve serje, me e kontatu, me e pranu, avni unë tanë që është New York, pse po gënjenë më fejlë. Pranu e kur gënjesh. E, banu bur. Banu bur. Banu bur. E di që të bërthasin trejnë, po, më falë. A, më fejlë, të lutëm. A të kujtuat? Po së kujtuat është të vërtet, më fejlë. A e din, më fejlë, a ka mundësia japim e zotit Bajçinov, se vazhdojmë e tjertë, urnëm? Urnëm? Une po thëmë që këta kanë stil me thonë e mon men kërë kemi taku, kërë ke dosh me ardhë, me ashimin. Une ju siguroj dhe ju garantoj që kjo është e pavërtit, nëse ko që atu që i thash une në kuvend, që kolegët e ti jënë mirë me krim të organizumë, ata kolonel, ata nën kolonel, ata major që jenë kontë suspendum, nëse nuk është e vërtit, unë edhe dalë publikisht kërkoj falje. Tash momentin kur i godet dhe i thu që kjo ka qenë kështu, delë thët e mon men këto, e mon men ato. Unë ju thash sigurt që nuk është e vërtit dhe më falë, po kjo është e vërtit bre ju numru porët në amën të krimi ekonomike, ti ke qenë shef atë. Vazhdojme.